Ftojmë tjetër dashamirë startit, edhe fjalës bukur, poezis, Lula Shbëgjaj, thot fjalën e tij rreth librave. Ju përshëndetje dhe sa jemi sot në këtë promovim të librit. Është kënaqësi për mua që jam pjesë e këtij paneli. Por përshëndetja e parë shkon për ata që kanë mundësuar aktivitetet e shumta të autorëve nga Kosova dhe Sanxhaku dhe nga Rozhaja në Shkodër, zotin Alidaci dhe Ismet Azizi, të cilët kanë krijuar një urë misi artistike, kulturore, kombëtare, por edhe shoqërore me shumë autorë poetë dhe personalitete në Shkodër. Prandaj në këtë fushë ju jemi vëzhgimisin e ashtu dhe autoria e librit, të cilën ju urojmë mirëseardhje në Shkodër dhe falënderoj që ka zgjedhur pikërisht rënën këtu. Unë si tani edhe para folësit duhet të jesh patjetër kritik letrar që të folish për një libër, duhet të jesh dashamirës i librit që të folish për diçka. Unë ato që do të themi kam perceptuar në syrin tim, që është syri njërit për ju që jeni të gjithë pjesë e familjes poetike, prandaj mos qenia kritik letrare nuk më penalizon këtë pjesë për ta menimin tim. Si shumica, unë kam zërë të lexoj në formë autodidakte, por do ta përmbledh pak a shumë atë që kam shkruar me atë që duhet ta plotësoj. Si çdo njeri që ka një damar poetik në shpirtin e tij, atë e shfaq në forma të ndryshme, pikturë, poezi, estetik, edhe në këtë rast poezi, se cili prej nesh atë lutin e ti shpirtnore ka dëshirë të qojë në një vend sa më të lartë, sa më afër për emisi femine, dikush dhe me shku në Mekë, dikush dhe me shku në Kishë Laçi, mirë po, autor poetik me ndoj që njëhen shumë krenarë, kur librin e tyre, kur veprën e tyre artistike e promovojnë në vendet dhe çanta, edhe unë me ne që kjo ka kemë njësi e autorës që ka rështë pikrisht në Shkodër për promovu dy librat e saj. Për mu është një Mek e artit dhe kulturës, është një Jeruzalem i artit dhe kulturës shqiptare, edhe unë e falnerej autorën që ka zhjelë Shkodër në për një për shqipë. Unë një një krenar që jetoj me një qytetë si Shkodra, që edhe persona që ka në 30-20 vite, 20 asim dhe ke fjallë, që nuk e du, ka të bajtë, do të mërë. Shumë vite e është të bëtë, vinë dhe pikrisht Shkodër në shofin si pikë referimit, si pikën matë nalë të pasurimit të veprës të në letrare, pra nej, për këtë, aqë sa mihëm mikëpërit në e autores, mihëm dhe krejnar që jetur në një qytetë se qashë Shkodra, pra nej, rojë njërës arte. Pjesa tjetër është, nuk e kalu direkt në temë, është pjesa e libra për cilën në duke flasë dhe tre fjallë, unë kam pas rastin që të lezej vetëm njërën të dy titujt, janë gazmus, janë provokus, janë intrigus dhe për nëzitin për të lezu librin edhe vdekja të rëbrot në dashurima. Katër fjallë që të putë të temë në libe, me janë përzirë atë dhe. Ne në përtej, na janë përzirë atë dhe, sepse se cili për nesh gjysmën e familjes, shumicën e familjes i kemi janë e, dhe nuk e dimë në dhana dhe ojo në është Italia, Zvicka, Belgjika, Gjermania, apo dhe veni ku jetojmë sepse një tjesë për të vogli këna me këtu. Për ne të gjithë këtu janë ndëcë mus, intrigus dhe shumë koreshtarë dhe këtu e ishte të ikonë në modë në vajqës në kam patë lasë rastin të zëjvetën libën e parë. Këto temat lirike dhe sociale ma se më gjuhin ma shumë, ne që jena pak të zeshkë në gjuhin ma shumë, më të bjonë dhe të merë me tema luftet. Kështu që ju falenderoj unë, po flasë diqka për librin që kam lexuar. Aty kam pa shumë gjana interesante, ju do t'a keni librin, do t'a lexoni, por unë po flasë këndvështrimin tim për ato që kam pa të këtë librin. Kam pa një spektër të gjerë lirik nga rinia deri në pjekuri. Kush e lexon këtë libër, e sheh veten si një adoleshent, e sheh si një prind, si një gjysh, si një baba. Jam poezia është mesazh, pastaj është pjesë artistike dhe unë menej që mesazhi që autoria përcjell me gjithë spektrin e poezisë së saj në këtë libër është një mesazh për të gjitha moshat, për të gjitha bukuritë njerëzore dhe jetësore që ka rinia në sensin lirik gjithmonë, sepse libri i parë përfshihet nga fillimi deri në fund nga dashuria dhe lirika
trajtura në ngjyra ndryshme. Pjesa tjetër është ngjyrat e ylberit, pikërisht të doli fjalia, që i shef te ky libër. Autoria është e zhveshur nga komplekset që ne shpeshherë jemi detyruar të nënshtrohemi, të shkruash një poezi në me nota të theksuara erotike, me një herë thonë, e, ky pas ka përjetuar jenin e tretë, se dytë nga ka një ka herë me, dhe të akuzojnë ma shumë si sa duhet. Prandaj, autoria në libër ka paraqit edhe puthin, edhe përqafimin, edhe lopin, edhe ndarin, edhe trautin, pra të gjitha ngjyrat e ylberit dashurisë i gjenë në këtë libër. Dhe kja është një ndër veçantat e këtij libri, e zhveshur nga gjitha komplekset dhe mediokritetet e penalizimit sjell. Një diçka tjetër që më bën përshtypje është fjalori. Ne nuk jemi shumë larg me pejin ku kjo ka lindur ashtrit. Dhe janë shprehjet popullore që ajo përdor. Janë disa, unë nuk janë qoftari mirë fill, por janë disa fjalë të cilat rradhë gjerë, më thonë, zohën kur i shoh, sepse në këto kronika televizive nuk kemi shansë të shohim. I vetë një vend po mund t'i gjerë janë librat poetik që oshin të të nivellit poezi, roman, novel ose tjetër, pra psa një shprehje popullore të rrushuna me kujtes nga autorja edhe psa është prej shumë një të shjelë larka do. Por ka dhe shprehje që të futin me nime, një që shprehje filozofike, poezit e saj nuk janë të gjata dhe këtu nështë a jemi në një familje, nuk më të pëlqen, që, në pëlqen që nuk shkruan shumë gjatë në poezi, ato që do në thot e thot me pak fjalë, dhe është e shprehja kopjuar që ai që shkruan shkurt e ka memuar disa herë. Një diçka tjetër është që më pëlqen te ky libër është vota e mbrojtshme e autorës dhe këndvështrimi i saj për dashurinë dhe për jetën. Asnjë person, qoftë një piktor, qoftë një muzikant, aq më pak një poet, kur shkruan një libër ose një poezi, nuk mund ta fshehë vetveten, nuk mund të jetë i dyzuar ose i frezuar. Pak a shumë botën e mbrojtshme të tij për ne që dim të deshifrojmë të kodet dhe dim të lexojmë të gjana e gjenë pikrisht në librin e autorës. Në një mënyrë ose një tjetër, ajo ka shpreh në përmjet fjalëve të dashurisë, në përmjet ngjyrave të dashurisë, brendin që ka kalu Kosova në luft, brendin që kanë kalu emigrantët që kanë jetu larg luftës, por edhe madhin e vendinis, prandaj bota e brendshme me gjithë ato që tha Alia, dhe më thanë me jetën e saj familjare, është e përshfaqur komplet në librin me poezi, por se cili që i lexon, nështë jo në tërën e librit, por në pjesë gjendë vetë vetën në format të ndryshme të poezisë e saj. Dishka tjetër që më ka bërë përshtypje është vendlinja, pra e la citoj dhe më thanë me emra konkret, shfaqet dhe më thanë Peja, Deçami, Drini, Bardh, e shfaqen jetesa dhe mënyra jetesës në Kosovë në formën lirike, në formën poetike dhe unë e shoh që është një diçka që mund më brendosë, dhe më thanë kur vinë emigrantat dhe na flasin anglisht ose edhe kinezët është në flasin, që i kena kudo, por autoria nuk është largua s'pak nga vendlinja edhe pse prej shumë vite shanej në fjallorin e saj, në mendësin e saj, në shpirtin e saj, janë të krisht ato rritët populore, janë ato që i ka vesh me natyra poetike dhe i ka cunë poezi dhe kënë për që njerë zagonisht shumë. Për metrikën e vargut, kam një diçka, unë e shoh që autoria nuk ka komplekse që të lodhe, dhe me thanë, a e banë vargun në rrima, ku parim, a e parruj, dhe me thanë, ligjeratën e drejtë të njerë i vargut dhe të kjetëri, ajo është e përqenuar, edhe pse ka marur për gjuhë letërsi dhe ato regullas i të kejti mjaft mirë, ajo dhe më thanë me poeti është shfaqë vetë vetëja. Si që njerë i prajnesh dhe më thanë që nuk vujmë shumë për dhoni intervista, edhe autoria për shkru poezi në shokë që nuk vujmë nësë pak, ajo e ka menjen të mesajë që të cilë të poezi, dhe në këtë pikë dhe më thanë, është edhe ajo kultura e madhe jetesës që ka që nuk ka met një studenta ose një mësim bënd që e vjetit, por është këthy në një transmetuese e kine vlerave në përmjet poezive të sajtë, në më duket mjaft mirë ideja që është prej të lishme në metrikën e vargut dhe në gramatikën e saj. Dhe e funit, ajo që du të theksoj, në librin edhe vdekër të prodhë në dëshuria, ata që e kam lezuar që do të lezoni, e shifni se nga fillimi dhe në fundësaj,
Autoria e ka një princ të kaltër që i sidhet për parasyve në çdo poezi, në gjithë librin e saj. Në brezin ton, pavarësisht delimeve rastësore ose momentale, e, si burrat, si grat, si djemë, si vajzat, e kanë jetu me princin e kaltër. Kanë jetu me, e, të gjitha e kanë thurë ati, dhe më thamë, dhe ma shtuk një gjaj bukur për kohën në rësan kohën e sot me e diçka kërit në rëshet, dhe me thanë, princi i kaltër në rëshove gjdo muaj, gjdo vit, këto falë, këto kutë e këtë një gjanave, dhe autoria, dhe me thanë, e, nga fjetimi dhe në fond, unë që ose e shof librin si një blok, arrita gjaj në gjdo poezi, unë po citoj vetëm njërën për i poezive të saj, kur nalën lirikat, i gjeta të ngjizura në xham lirikat e thëra, brenda virshrimeve të shpirtit, një plurin që kishte shkuar një kisht. Shkrova për ty poezinë e menjen ti me pak të grisur, me mallëngjimin që kam për ty, pse jam pati, dhe këtu u ndalën lirikat. Pra, autori, edhe pse një gisht plur, së unë kam qef ta të bërtej në formën time, edhe pse një gisht plur e ka gjithë mi gjamat e thyrë që shpirtit saj, aty ka gjithë burzat e dashuris dhe nga malëngjimi për princin e kartë është që tash më sipër, ajo ka shkruar poezi, por lirikat duket se u ndalën këtu. Pjesa e fundit dhe më thanë që duhet të trajtoj, u banë vite që bashkëpunoj, këtu ka drejtu shëqatash, tu ka edhe media të cilat mund të përcjellin fjallën. Ka arë koha që se cilin nga ne për gjithë bashkë, atë mesaj që në silë për i vitesh misë ta nga rëzhaja, tu a këtaj me të njajtë në resto. Ata ka vitë, ne kemi qenë shumë për i neshë në rëzhaja në aktivitetet që organizohen tje, dhe kemi pa një copës Shqipëri, një grush shqiptare që shkojnë për i kasimimit, ka arkoha që edhe ne të shkojmë atje dhe t'ju themi aty në bashkërëthus dhe bashkëtus dhe tyre që këta nuk janë vetëm, kanë edhe ne. Pra ne këtë pikë me ne që duhet të bëjmë diçka që Zotin Elidaci dhe Ismet Azizi t'i përkrahim në idejnë e tyre për të promovu shqiptarizmin atje.